Zi në familjen e këngëtares shqiptare. Artistja ndan lajmin e trishtë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Mëngjesin e sotëm, këngëtarja Gili ka ndar lajmin e trishtuar për vdekjen e motrës së saj. Gili ka njoftuar se varrimi i motrës së saj, mirëvete kunushevci, spahiu do të bëhet sot, derisa ora pritet të bëhet e ditur më vonë. Mjoftimi i plot. Me dhimbje të thellë ju njoftoj që sot ndëroi jetë motra ime e dashur mirëvete kunushevci, spahiu. Shpirti i saj i bardhë u preth në paqe. Varrimi i së ndjerës bëhet sot me 29.07.2023. Për orën e varrimit ju njoftojmë me kohë.